teksa kryeministri Edi Rama do të zhvilloj këtë të hënë një takim informal me krerët e rajonit dhe komisariatin për zgjerim në Bashkimin Evropian. Oliver Varhelyi, lidhur me procesin e Berlinit, kryeministri i Kosovës në takimin e sotëm, Albin Kurti nuk do të marrë pjesë. Zëdhënësi i qeverisë për parim kryeziu konfirmoi mos pjesëmarrjen e shefit të ekzekutivit të Kosovës për shkak se në agjendë ka një konferencë në Kretë të Greqisë. Para një jave, kryeministri i Kosovës Albin Kurti e ka njoftuar homologun e tij që nuk do të mund të shkojë kësaj radhe, me që muaj më parë e ka konfirmuar pjesëmarrjen në një konferencë në Kretë të Greqisë, ku paneli për Ballkanin Perëndimor është saktësisht në ditën e njëjtë e në kohën e njëjtë. Natyrisht, kryeministri Kurti do të marrë pjesë në samitin e procesit të Berlinit që do të mbahet në Tiranë, data e të cilit dihet 16 tetor i këtij viti, thuhet në reagimin e zëdhënësit të qeverisë të Kosovës.